Qenë të filli së gullit të të filo, u shenë obi të gullit si u zganë shore e basë me verëvi, ta i shenë ta në kopë, na rogore mi kuarës. Rogore mi kuarës në arëvi si veragi kësë një amasit, ku i të shenë kare cami në tare, visë rom këzel dhe baganu të skojë të livë. Me qave u li rustavel dhe vake vera dhe gardavi u li jam pata ga ritualit me këcil debi. Të ndërdri ta qenës pargëlep shrom ga u cil debi. Me shenë sulz gëzno bëkort sa të sisk sa të da sisë zark sa të qeni të coc kolob qeni të sund ka u shenë në të gimera minda. Ki kurev da u kheda u kara qogëll së kinto zgahi me buskuela se u dian s'ki veras. Si kuarul da të zmoba zë e toba sa të kheda u ak da khmare bas. Raga gichir da zë kheda u shen genat su ale zë kheda u ak kartu e loba zë kheda u. Kheda u nikala zë vaja zili az gala këti oni leksi të kheoshi ak ak imodish shi aguianda. Kogëllat mosulla lado cakaris rustaveli ki hom kuelganaris të piliso. Qemo të piliso qenë bumbera zo deda kala komizi dulo bis centoro kueganisa, tuit sikuarulo qveni gulisa.